Përshëndetje, mirë se vini të dashur miq, motra dhe vëllezër, mirë se po takohemi. Pra ja jemi së bashku në terminin ton të zakonshëm dhe na vjen mirë që jemi pra këtu me nga lajmi i tre engjëjve, pra nga Kisha Adventiste ditës së 7 apo Bashkia Adventiste, dhe kemi lajmin e engjëllit tretë. Është pjesa e fundit për tani për këtë cikël dhe na vjen mirë që jemi këtu së bashku, por mjeresh nuk do ta kemi vllaun Keni, i cili për shkaqe teknike nuk mund të kyçet, pranë disa përpjekjeve prapë se prapë nuk pati mundësi, por e përshëndesim atë dhe familjen e tij, bashortën dhe fëmijët, duke i dëshiruar bekimet e Zotit dhe falenderojmë për ndihmën dhe kontributin dhe besojmë që së shpejti prap do mund të bashkëpunojmë kështu së bukur. Pra kemi temën e 8 me radhë, cila është shëndetshmëria e shejtorëve, cilët janë ata që mbajnë vjetër dhërimet dhe kanë besimin e Jezusit. Libri i cili mund të ndryshojë jetën tuaj, dhe ju lutem vazhdoni ta lexoni, nëse nuk e keni filluar akoma, ju lutem lexojeni, mos ja falni dakikin se është fjalë e Zotit, aty Zoti na zbulon të ardhmen nga pra Bashkia Adventiste ditës 7, kemi në YouTube, mund ta bëni like dhe share, dhe gjithashtu kemi në lajmërim. Sa i përket libër dhurat, ju lutem kemi rifillu projektin libër dhurat dhe prap ofrojmë falas konflikti madh, këtë bestseller të njohur nga Ellen G. White, pra libër gratis, falas Kosovë, Maqedoni, Shqipëri, porositni pa kurfar hezitimi në Facebook apo në TikTok, si ju përgjigjet dhe është Viber, WhatsApp këtu numri. Gjithashtu është risi libri Vjetër dhërimet. Tani disa javë ka që kemi fillu, pra për cilin kemi folur në këtë serial dhe do të flasim patjetër edhe më tutje. Gjithashtu Bibla falas. Ju që nuk e keni Biblen, pra mund ta e keni dëshirë ta e keni, dhe sigurisht që duhet ta e keni dhe mund të na e kërkoni gjithashtu. Pra këto janë ato paketimet, porosit, dosjet, e flet dërgesat, e pranuaset të libri Konflikti Madh në Kosovë dhe Maqedoni, kolegët e kanë në Shqipëri, dhe cilat janë pyetjet të juaja lidhje me çfarë do pyetje biblike rreth shpëtimit, apo natyrisht edhe të tre engjëjve. I presim pyetjet e juaja. Gjithashtu, ne nuk i dim të gjitha përgjigjet, por Biblia i ka dhe aty do t'i gjejmë të gjitha. Pra, para se të fillojmë, bëjmë lutje së bashku, bëjmë lutje, pra edhe kështu live, ju përshëndesim dhe përulim kokën që të lutemi së bashku. Lutemi. O Zot, faleminderit për fjalën tënde, ti je mësuesi dhe udhërfyesi shpëtimtari. Ne jemi bitë tu, andaj na përdor. Ja ku jemi, falë Zot të dëgjojnë shëptorët e tu. Në emën të Atit, Birit, Frymës Shajt. Amen. Amen. Pra përshëndetje kështu live, e do e kthejmë patjetër atje që mund t'i përcjellim vargjet dhe ilustrimet, sepse një fotografi flet si 1000 fjalë apo jo. Dhe vazhdojmë, vërtet fillojmë tani këtë ligjërim nga zbulesa 14-12, vargun që do e trajtojmë tani. Këtu është shëndetshmëria e shejtorëve, këtu janë ata që zbatojnë urdhërimet e Perëndisë dhe kanë besimin e Jezusit, apo sikurse Jezusi. Çfarë është shëndetshmëria e besimtarëve apo shejtorëve? Bibla i quajnë besimtarët e Zotit shejtorë. Zbatimi i urdhërimeve të Zotit dhe besimin e Jezusit, apo sikurse zbulesa 14-13 thot, pastaj dëgjova në vazhdim atë vargu paraprak,
nga qielli një zë që thoshte: shkruaj, lumë të vdekurit që këndej e tutje e vdesin në Zotin, po thot fryma që të pëshojnë nga mundimet e tyre dhe veprat e tyre ti ndjekin. Veprat e tyre ti ndjekin, pra Zbulesa 14:13. Nga Ellen G. White, një varg, shumë të bukur, lexojmë së bashku, i cili ja përkthimi, këtu është original anglisht, e kemi përkthimi: dora e djathtë e mesazhit, puna mjeksiko-medicinale është dora e djathtë e lajmit të 3 engjëjve, e cila duhet të shpallet në botën të rënë në mkat. Mjekët, menaxherët dhe punëtorët në çdo linje, duke vepruar me besnikëri ndaj rolit të tyre, janë duke bërë punën e mesazhit, e lajmit të 3 engjëjve. Tingulli së vërtetës do të shkojë përpara gjerë tek çdo populli, gjuhë, kombi dhe fisi. Kurse vazhdimi thot: në këtë punë engjëjt qiellor do të janë pjesë, ata zgjojnë gëzimin frymor dhe melodi në zemrat e tyre, të cilët janë çliruar nga vujtja dhe gëzimi dhe falënderimi i Zotit, rrjedh nga shumë zemra të cilat kanë pranuar të vërtetën e çmuar. Pra, Ellen G. White nga Medical Ministry, faqe 188, pjesa e 4. Kurse The Gospel Healing, botimi 1908, thot kështu: Zoti Jezus është shembulli ynë. Ai erdhi në këtë botë dhe u bë shërbëtor. Ai shkoi nga qyteti në qytet, nga fshati në fshat, duke predikuar ungjillin dhe mësuar mbi mbretërinë e Perëndis dhe duke shëruar të sëmurët. Zoti Jezus kaloi më tepër kohë duke shëruar se duke predikuar. Një varg shumë i fuqishëm. Kurse cila është vula e autoritetit, thot Egzodi 20, vargjet e njohura, besoj që i dini, dhe i kemi tregu disa herë, lexu gjatë këtij seriali. E kjo është Egzodi 28, mbaje mend ditën e shtunë për ta shëjtruar. Vargu 9, do të punosh 6 ditë dhe në to do të bësh të gjithë punën tënde. Por dita e 7 është e shtuna e shajt për Zotin Perëndin tënd, nuk do të bësh në atë ditë asnjë punë, as ti, as biri yt, as bia jote, as shëptori yt, as shëptorja jote, as kafshat të tua, as i huaj që ndodhet brenda portave të tua. Sepse në 6 ditë Zoti krijoi qiellin dhe tokën, detin dhe gjithçka që është në to, kurse ditën e 7 ai pushoi. Prandaj Zoti e ka bekuar ditën e 7 shabati dhe e ka shëjtruar atë. Pra, kjo është urdhëra e 4, e cila është shenjë e autoritetit të Zotit, Kurse Isaia 58, 13-14 thot: në rast se e përmban këmbën që të mos dhunosh të shtunën, në rast se nuk kryen punët e tua gjatë ditës sime të shejt, në rast se e quan shtunën kënaqësi ditën e shejt të Zotit që meriton nder, do të gjesh kënaqësinë tënde te Zoti, dhe unë do të bëj të kaleroj mbi lasitë e tokës dhe do të jap të hash tashëgiminë e Jakobit, atit tënd, sepse goja e Zotit ka folur. Goja e Zotit ka folur, thot pra profeti Isai 58, vargu 13. Isaia 56, vargu 6 thot: bitet e huajve që janë bashkuar me Zotin për të i shërbyer, për të dashur emrin e Zotit dhe për të qenë shërbëtor të tij, tër ata që respektojnë të shtunën pa e përdosur dhe që e përmbajnë me vendëshmëri beslidhjen time, vargu 7, do t'i çoj në malin tim të shenjtë dhe të mbush me gëzim në shtëpinë time të lutjes holokaustet e tyre dhe flejimet
e tyre do të pëlqejnë mbi altarin tim, sepse shtëpia ime do të quhet shtëpi lutje për të gjithë popujt. Për të gjithë popujt. Shumë varg i madh dhe i fuqishëm. Dhe besoj që po pajtoheni, pra Zoti edhe të huajt, edhe ata që nuk e njohin Zotin, po janë të vullnetit që ta pranojnë, Zoti është i gatshëm që ndron të dera dhe i pranon. Kurse vargu 12, Isaia 58, njerëzit e tu do të rindërtojnë rënojet e lashta dhe ti do të ngresh përsëri themelet e shumë brezave të shkuara, kështu do të quhesh riparuesit i të qareve, restauruesi i shtigjeve për të banuar në vend. Vargu 13 dhe që e lexuam pak më herët, pra që lidhet me këtë. Kurse nga libri konflikti i madh që po e ofrojmë falas edhe tani, botimi vitit 1888, faqe 452, pjesa 3 thot, kjo profeci vlen edhe në kohën tonë, u bë në ligjin e Perëndis, kur sabati u ndryshua nga pushteti romak. Por ka ardhur koha që ai institucion hynor të rivendoset. Shkelja duhet të riparohet dhe themeli i shumë brezave të ngrihet, thot Ellen G. White në konfliktin e madh, botimi 1888. Kurse libri 5 i Mojsiut, apo ligji i ripërtrir, kapitulli 6, vargu 6, thot, dhe kjo fjalë që sot po të urdhëroj, do të mbeten në zemrën tënde. Do t'ja ngushëllosh bijve të tu, do të flasësh për to kur ri ulur në shtëpinë tënde, kur ecën rrugës, kur ke rënë në shtrat dhe kur qohesh. Do t'i lidhësh si një shenjë në dorë, do të janë të shirula midis syve, pra në mes të syrit. Kurse Ekzodi 13, vargu 9, thot, dhe do të jetë për ty si një shenjë mbi dorën tënde dhe si një kujtim ndër sytë e tu, me qëllim që ligji i Zotit të jetë në gojën tënde, sepse Zoti ka bërë të dalësh nga Egjipti me dorë të fuqishme. Ligji i Zotit është shprehje e karakterit të Zotit. Andaj Bibla aq shumë e cek ligji i Zotit. 10 urdhërimet, pra është fjala për 10 atoja që Zoti ja dha Mojsiut, të shkruara në 2 pllaka guri, të shkruara personalisht me dorën e tij. Dhe mos me qenë aq e rëndësishme, patjetër që Zoti nuk i kishte shkru, por sigurisht që po, andaj Zoti i shkroi. Ligji i Zotit është karakteristik vërtet shpreh karakterin e tij. 10 urdhërimet janë të lidhura me ligjin e Zotit. Pse? Janë të drejta, Romakëve 7:2, kemi anglisht, po besoj që mund i kuptojmë pa problem. Janë të vërteta, karakteri i Zotit është të vërtet, e njëjta gjë është ligji i Zotit, është i pastër, dritë, besnik, është i mirë, është frymor, është i shejt, është i besueshëm, i vërtet, jetë drejt dhe perfekt, pra i përsosur. Shumë e thellë dhe e bukur. Kurse ligji për 28:9 thotë, Zoti do të rivendos në mënyrë që të jesh për të një popull i shejt, ashtu si është betuar në qoftë se do të respektosh urdhërimet e Zotit, Perëndis tënd, dhe do të ecësh në rrugët e tij. Kurse Psalmi 119, 105 thot, largoni o njerëz të këqij, sepse unë dua të respektoj urdhërimet e Perëndis tim. Pra, ligji i Zotit, Jezusi e filloi misionin e tij dhe e dini që predikimi i tij, puna e tij publike filloi nga Mateu kapitulli 5 dhe ai fillon pikërisht me vetë urdhërimet dhe tha
pse më quani të mirë, askush nuk është i mirë përveç një të vetmit Perëndi. Tani në qovë se ti don të hysh në jetë, zbato urdhërimet. Këtu quni pasanik e pyti Zotin si mund të shpëtohem. O mësues i mirë, nëse do të hy në jetë të zbato urdhërimet. Dhe zbulesa për cilën edhe jemi duke folur për gjatë tërë kësaj kohe dhe do të flasim në vazhdim, 12:17 dhe dragoi u zemrua kundër gruas dhe shkoi të bëj luftë me të tjerët, pasasit e saj, atyre që i ruajnë urdhërimet e Perëndis dhe kanë dëshminë e Jezu Krishtit. Dhe zbulesa 14:12 është ky vargu për cilin jemi duke folur për gjatë tërë kohës. Kurse problemi ka ndodhur se fuqia e Romës e ndryshoi atë. Pse dhe si? Biblia këto e kishte para pa dhe para lajmëru, pra Danieli cili jetoi 6 shekuj para erës son, shkroi dhe para lajmëroi Danieli 7:25 thot, ajo fuqi, ai do të shqiptoj fjalë kundër shumë të lartit, do të përndjek shejtorët e shumë të lartit me qëllim që t'i çfaros dhe do të mendoj të ndryshoj kohra dhe ligjin. Shejtorët do të bien në duart e tij për një kohë, disa kohë dhe për gjysmë e një kohe. Kurse vargu 26 thot pastaj do të bëhet gjyqi dhe t'i hidhet sundimi i cili do të azgjasohet dhe do të shkatrohet për jetë. Pra, Biblia e paralajmëroi kurse e ndryshoi këtë. Who changed it? Pra pyetja e cila është këtu dhe ja kemi përkthimin e këtij citati, Papa ka fuqi të ndryshoj kohrat, të shkatroj ligje dhe të heqë dorë nga çdo gjë, madje edhe të urdhëroj Krishtin. O bëbo. Deklarat shumë e fuqishme dhe guximshme, por edhe pak arrogante, apo jo besoj që e pajtoheni. Sepse kush mund t'i urdhëroj Zotit, ai është kryeprisi suprem dhe askush nuk mund t'i urdhëroj atij se çfarë duhet bërë e çfarë jo. Kurse një citat tjetër, pra letter Oktober 1895 from Thomas, kardinali Gibbons, dhe ja i kemi përkthimet e këtyre dy citateve dhe tjetër rekord, Catholic Record, vitit 1923, thot kështu. Natyrisht se Kisha Katolike shpall se ndryshimi ishte akti saj, dhe se akti është shenjë vule e fuqisë ekskluzive dhe autoritetit të çështjeve fetare religjioze, është ky citati parë nga kardinali Gibbons, kurse citati i dytë thot, e diela është shenjë vizvule jona e autoritetit ton. Kisha është përmbi Biblen dhe ky ndryshim që kemi bërë nga e shtuna biblike në të dielën është fakt. Pra, citati tjetër, e cila thuhet haptas, apo në një citat tjetër, ja i kemi përkthimin, pyetje përgjigje, e cila thot që kush e ndryshoi të shtunën në të dielen, pra e ndryshoi sepse Kisha Katolike e ka transferu shejtërin nga e dielja, nga e shtunja në të dielen. Pra çka nuk është biblike kursesi. Dhe një citat tjetër thot, jo kursesi i krijuesi i universit në tek Zanafilla 2:1-3, thot Kisha Katolike mund të pretendoj nderimin e dhënë njeriut që të pushoj nga puna e tij çdo ditë të shtatë. Është citati këtu nga viti 1969, tu jo faqet janë këtu, faqe 366 dhe 67, kurse citati tjetër, i dyti me radhë, arsyeja dhe logjika e shëndosh kërkojnë pranimin e njërës ose tjetrës nga alternativat ose protestantizmin dhe mbajtjen e shajt të së shtunës ose katolicizmin e mbajtjes të së dieljes.
pra janë dy çështje këtu, kurse e djela, sikurse shenja e unitetit krishterë, por jo biblik, dhe e djela nuk është e themeluar në Bibel, thot një citat tjetër, por në traditën e cila është shprehimisht institucion katolik, e vitit 1893 me 17 shtator, dhe citati tjetër që është The New Reversed Balaton Catholicism, botimi 1949, Vjata e Re nuk thot askund se apostujt e kanë ndryshuar ditën e adhurimit, por neve e dim këtë nga tradita. Është e vërtet se Vjata e Re nuk thot askund as Jezusin aty, as apostujt, dhe mund ta lexoni nga fillimi deri në fund, ja këto janë citatet origjinale dhe i pam. Por çfarë thot Jezusi? Çfarë thot Bibla të dashur? Ajo është gjëra më e rëndësishme. Marku 7:7 thot Jezusi, por kot me nderojnë duke mësuar doktrinat të cilat janë porosi nga njerëzit. Dhe vargu 8, duke lënë pasdore pra urdhërimin e Perëndis, ju i përmbani traditës së njerëzve, larje bokshë dhe kupash, dhe bëni shumë gjëra të tjera të ngjajshme, duke e braktisur urdhërimin e Zotit. Çfarë thot Zoti ynë, Mesia, i vajosur? Nëse më doni, zbatoni urdhërimet e mia. Dhe një varteti thot, urdhërimet e mia nuk janë të rënda. Çfarë do të thosh të kesh besimin e Jezusit? Tani kalojmë në pjesën tjetër. Apo besimin sikur se Jezusi, çfarë ka bërë Jezusi? Cili është besimi i tij? E thot Bibla. Pra, lexoni jetën e tij, analizoni jetën e tij dhe do shihni. Jezusi pra ju përmbajt urdhërimeve, ju përmbajt ditës së shtune, ai ka falur, por na ka ftuar edhe neve që të falim, duke prediku Biblen, Mojsiun, Isain, duke bërë të mira, ashtu edhe besimtarët e tij pra bëjnë të mira, pra si që shoqata humanitare Adra, në rastin ton, institucione edukative, Mateu 24, Marku 13, Luka 21. E tani disa minutat e ashëm do të shohim kush janë adventistët e ditës së 7. Dhe besoj që këtë logon këtu që është këtu poshtë e keni vrejt dhe e keni tani më është bë pothuajse i njohur dhe po e njohin edhe shumë njerëz në bisedë kur po kemi. Pra kisha adventiste apo bashkia, kjo është një foto që e kemi bërë në kishën adventiste në Tiranë. Kushën adventiste ditës 7 na kishte vitur shumë kohë, por ti përmendi vetëm disa detaje. Për shembull që bashkia adventiste, kisha adventiste ditës 7 të themelu në vitin 1863 dhe ka 28 pika doktrinale themelore, mëse 20 milion besimtar. E dita 7 është shtunja, jo e dieljas, se bëjnë zakonisht krishterë tjerë. Ka dhe disa krishterë tjerë të cilët i përmbajnë gjithashtu të shtunës, por kjo është një karakteristik e bashkësisë tonë. Mëse 85.000 objekte, vërtet kisha, anë mban botës, e ndame në 13 divizione, dhe mëse 8.000 shkolla rreth institucione edukative, kjo më pëlqen shumë, dhe të them të drejtën, dhe 2 milion student. Për shembull ne në trojet tona kemi kopshtin adventist në Tiranë, i cili është një kopsht shumë i bukur, i mirë dhe kualitativ, ka kërkesa të vazhdueshme për nxënës, mund të hini në internet dhe ta shihni. Pika tjetër i ka, do me thonë, diku gati rreth 200 spitale, 198, kur është marrë kjo statistik, por numri është edhe në rritje. Për çfarë janë të gjitha këto? Dhe pse ekziston bashkia adventiste? Tjetë një kish më tepër? Jo. Por që të e predikon lajmin e të rendgjëve,
të predikon Biblen, Jezusin, i cili po na thot që është koha ofër, edhe pa kohë është ofër. Këtu i kemi James dhe Ellen White, që janë një prej themeluesit e lëvizjes kishës adventiste, dhe ato se çfarë Ellen White ka shkru është evidente, dhe sot e kësaj dite pra përkthehen në gjuhë, botohen dhe ribotohen, pra si që e kemi konflikti madh, është librin të cilën kjo e ka shkru Fryma Shajt përmes lapcit apo penës së saj. Kontributi i Ellen White është i jashtëzakonshëm, në shumë lakmi, sikurse është edukimi, familja, shëndeti, të ushqyerit, posaçërisht besimi, kisha, të vërtetat themelore të mëdha biblike, profetizimet e plotësuara dhe ato pak të mbetura mbi qiellin, tokën, jetën, etj. Lexoni librat dhe vlerësojeni vetë. Disa ka kritik që flasin gjëra ndryshe, po ju lutem merreni gjyqin vetë. Nëse vetëm njërin nga këto libra që i kemi përkthyer në shqip, kjo është Ellen White në shqip, pra, do e lexoni, do e kuptoni se sa të frymëzuara janë këto libra dhe sa të mrekullueshme. Nëse është hapi drejt Jezusit, hapa drejt Jezusit, ose patriarkët e profetët, konflikti cilin po e reklamojmë, mësime ndryshe nga Jezusi, janë edhe disa, por për momentin këta libra që i kemi në stok dhe atyre të interesuarve mund t'ju ofrojmë falas. Gjithashtu keni në YouTube, ju lutem, Tell the World, historia e Seventh-day Adventistëve, është filmi, 2 ore diçka, shumë bukur i bërë, pra Albanian, para tani 9 viteve, diku 3 e ma tepër milion shikues, nëse nuk e keni, po ju lutem shiheni që të dëgjoni dhe kuptoni më tepër për besimtar adventist. Madje edhe zonja Hillary Clinton është gjithashtu në YouTube, e cila flet për adventistët dhe thot që bota Amerika është ndryshe fal adventistët, fal institucioneve, spitaleve, shkollave, punës humanitare dhe morale njerëzore të besimtarve adventist. Ky është fakulteti teologjik në Kroaci, them të drejten, ndoshta nuk jam pak subjektive, por është fakulteti ku unë e kam studiu dhe ishte nder dhe përparësi vërtet që të kaloj kohë studimet këtu. Pra përveç fakultetit ka edhe shkolla mesme, kjo është një prej shërbesave të fakultetit Maruševac, jo larg Varaždinit, pak ma larg nga Zagrebi, dhe nëse keni rast që udhtoni andej, vizitojeni, me siguri do ju pëlqej. Kurse nëse kush janë adventistë ditës 7, nëse shikojmë Wikipedia, këto janë dhënat nga 2022-ta, Seventh-day Adventist Church is the last Protestant healthcare provider in the world with 1,000 facility around the world. Pra, besoj që pa e kuptoni, shumë qartë se Bashkia Adventiste ditës 7 është komuniteti më i madh protestant e cila posedon qendra shëndetësore më se 1.000 rreth botës, gjithashtu me 36.000 shtretën, me 78.000 të punësuar dhe 1.500.000 administrator dhe diku 20 milion njerëz vizitor që vinë. Do me thënë, kjo është sa i përket Wikipedias që janë dhëna zyrtare. Ti shohim disa prej qendrave shëndetësore adventiste, për shembull në Florida ka shumë, i kem përzgjedhur vetëm disa, apo në Orlando është ndërtesa madhërueshme e spitalit adventist,
mandej qendra për shërimin e kancerit, e cila më se 50 vite shëron kancerin, por jo vetëm atë, edhe me operacione me robotik, cila tani me dekada aplikohet në Colorado, në qendrën në spitalin Adventist, mandej Loma Linda në Chicago, shërimi i kancerit me protona proja tani për shumë vite të tëra, e jo rasisht dhe thuhet që është edhe aty në njërën prej videove mbi jetën e adventistëve, kur Zoti ja kishte zbulu motrës Ellen White që të blihet kjo tokë, dhe ata graponin dhe nuk kishte ujë, mandej vjen një vëlla dhe i thotë motra White, a jeni vërtet të sigurt se Zoti dëshiron që të blejmë ne këtë tokë? Ajo thot po patjetër, mëse e sigurt, sepse ma e ka tregu Zoti disa herë, dhe ai vazhdoi punën, kurse pas gjysmë ore shpërthej uji dhe u kuptu që vërtet ashtu si që ka thënë Zoti të blihet ajo tokë, është ble, aty është universiteti, është i fakultetit mjekësisë, përveç shumë raporteve të ndryshme, një qendër, një poliklinik shumë e fuqishme e njohur në botë, mandej në pjesë të tjetrës të botës në Korej, gjithashtu se Adventist dhe Coca-Cola, si thuan ka në çdo kund, janë vim në Evropë, në Berlin, gjithashtu është Spitali Adventist, që mund të flasim shumë, mandej diçka tjetër që është gjithashtu interesant është prodhimi i ushqimeve vegetariane, vërtet qysh në vitin 1930 në Australi, Pasia Adventiste filloi prodhimin e ushqimeve vegetariane, vegane, vërtet biskuit, apo musli, siç. Diçka tjetër që donim të cekim, gjithashtu është, nuk e dija e njeni këtë zonjë, e cila është këtu përpara, emri saj është Barbara O'Neill, viteve të fundit bëhet gjithnjë e popularizuar, madje edhe përkthehet në shumë portale në gjuhën shqipe, dhe kush është kjo? Kjo është një zonjë adventiste, cila sot i ka 72-3 vjet, është nën e disa, i ka 6-7 fëmijë, 20 disa nipa, mbesa, por ajo që ka është e veçanta, Barbara me mënyrën natyrale të shërimit, apo vetë shërimit, dhe kjo është libër Self-Help by Dessing, vërtet vetë shërimi përmes dizajnit. Ne jemi të krijuar që të shërohemi, trupi shërohet në mënyrë natyrale nëse i ndihmohet. Kjo është zonja Barbara O'Neill, në shumë seminaret e soja, e keni në internet, dhe Psalmi 104-14 shpesh e citon Biblën, e një shumë bukur thot, ai bën që të rritet bari për baktin dhe bimet në shërbim të njeriut, duke nxjerrë nga toka ushqimin e tij. Pra bimet janë për shërimin e njeriut dhe jep buken nga toka. Zonja Barbara ka një kontribut të madh dhe është shumë aktuale dhe e popularizuar, ndoshta kush nga ju edhe ka dëgju dhe e përcjell, jo vetëm për detox, por për pothuajse të gjitha sferat e jetës njerëzore, bima e cila mund të ushqimet që mund t'i zavensojnë ilaçet e njora si ibuprofeni, paracetamoli, kamamili, ozemtali që mund ky shafrani, mandej hudra, kamamili, amociklinin e kështu me radhë, dhe diçka që ka është gjupi, gjujs,
for recover, për ripërtrirje, i cili përbëhet prej gjigjifilit, turmerikut, limonit, biberit të kuq dhe biberit të zi, cili madje mund të shëron artritin, këtë tensionin e gjakut, provojeni dhe kemi përvoja edhe në mesin ton që jashtëzakonisht janë sidomos shafrani e në kombinime me të gjitha këto i shkëlqyer, i vërtet i shkëlqyer. Mandej castor oil, vaj i ricinit, gjithashtu është njëra prej ilaçeve natyrale për cilët flet zonja Barbara O'Neill, përdorimi i qepjes, hudrës, ja shehin before and after, apo botoksi natyral. Botoksi natyral pra sa probleme të estetikës, kirurgjisë estetike ishin shmang sikur të përdoren këto metoda natyrale. Dhe ja, këtu e kemi edhe vllaun Mark Finley, i cili ishte musafir së bashku edhe me mikun ton, vllaun ton të dashur, vllaun Kenny, që ishin në Çeki, gjithashtu është pjesë e lajmit të trengjëve, dhe kjo është zonja bashortja e Ernestina Finley dhe libri saj në gjuhën çeke, por edhe në gjuhë tjerë ishin jo larg musafir. Dhe pse i flasim të gjitha këto, të dashur motra dhe vëllezër, sepse jemi duke hyrë në kohën e cilën do të jetë problem ushqimi, për shkak ndotjes, për shkak GMO apo genetikisht të modifikuar, dhe do të jetë e nevojshme që të jetohet në natyrë, të lëmë qytetet e të shkojmë në natyrë, në fshatra, të kultivojmë ushqimin ton. Kështu na mëson ai i cili ja ka shkel kokën gjarprit dhe ka mund armikun, sepse armiku prek aty ku më dha mas shumti, pra ja si që është edhe ushqimi e shëndeti. Andaj Zoti ka organizu Bashkinë Adventiste ditës 7 që të informoj, mësoj, dhe jo rastisht ne kemi fillu këtë projekt në Gjakov vitin 2016, pra gati, nuk janë 10 vite, po gati 10 vite, Soja Food Advent. Çfarë është Soja Food Advent? Për të parë herë në Kosovë jemi prodhues të djathit, i cili është 100% vegan, vegetarian vërtet vegan, edhe që aty poshtë po shkruan vegetarian, por është vegan, sepse nuk ka kur farë përmbajtje shtazore, tofu, djath soje. Ky është katalogu, gjithashtu ata të interesuar mund të na kontaktojnë. I kemi 15 produkte, dhe nga soja genetikisht jo modifikuar, 7 lloj djathash, tofu, djath me spec, me kopër, natyral, me kimnon, i tymosur, me susam, me brozilok, është majoneza, dhe salqiqe, dhe suxhuku i sojes, kremi, pra të gjitha këto nga soja genetikisht jo e modifikuar, nga e dim. Ne furnizohemi nga një familje adventiste, që njihemi personalisht dhe është gjenerata e 4, e cila e kultivon sojen dhe pra e cila nuk spërkatet me asgjë tjetër përveç me natyrale, them të drejtën, me hitha, me lëngun e hithave, me çajin e hithave, i cili është jashtëzakonisht i mirë dhe nuk e dëmton, pra është fara e ruajtur nga 4 gjeneratat, andaj është shumë e shijshme dhe e shëndetshme. I kemi në Instagram Vegeline Advent Kosovë, në TikTok Soja Food, në Facebook gjithashtu janë i prezantim, këto janë produktet tona dhe degustim. Shpesh kemi pas në për shumë qytete të Kosovës, madje edhe në disa hotele, ja për shembull Hotel Dugaxhin in Pej, këtu është një prezantim i produkteve tona. Tofu, i cili me shekuj është përbërës kryesor ushqimit në shumë kultura të ndryshme,
të cilat kanë nivel të ullt të sëmundjeve vdekjepruese, siç është kanceri dhe sëmundjet e zemrës, vjen në vakum, qesi transparent, është i gatshëm për përdorim. Tofu, kurse këtë posterin knej, këtu na e ka bë marketi Merdiani qysh vitin e parë kur kemi fillu, sepse kishim prezentime dhe degustime. Ja, disa prej tofuve tona, natyrali, me kimnon apo me brozilok. Dhe qumshti sojas, kur e pini qumshtin, pini që është shumë lehtë i tretshëm dhe i ngopur, pra me vlerat ushqyese nuk mund të krahasohet me qumshtin e lopës, madje ka edhe inulin që është shumë i mirë, i tretshëm. Këtu e në disa marketet ku mund t'i gjeni produktet tona, në Viva Fresh, në Prishtinë, në Gjakov, në Pejmë, Prizren, Ferizaj, Gjilan, në Theran, në Suharek, pra, madej ka edhe shpar, si vjetë është shtu, kjo me të kaltërt shpari është shtu, pra në të gjitha shparë në Prishtinë dhe Fushë Kosovë, si edhe disa restorante, ka edhe në Gjakov, pra në Til, Sonderi, Wok, Green Protein, e kështu me radhë. Gjithashtu, kemi shkru për sojen në Telegraf, në njërin prej portaleve të njohura shqiptare, janë disa artikuj pra të cilët edhe do e gjeni këtu emnin Diana Daka Nahi, tani ka disa vite që i kemi shkru, janë njëra mas tjetës, dhe soja, vlau keni kishte plan që të na më pyeste mua saksisht për sojen dhe ja ta e them, ti përgjigje pyetjes së ti, çfarë vlera ushqyese ka soja, dhe mbi sojën pra është një artikull bimor që përmban të 8 aminothartirat esenciale për të cilën në organizmi njeriu pa të cilët nuk mundet. Për sojën si artikull i rëndësishëm në ushqim ekzistojnë gjurmë të shkruara që para 5.000 vitesh, ndërkaq është quajtur ushqim engjëllor për shkak të përbërësve të dobishëm që përmban. Soja vërtet nuk mund të zaventësoj asgjë, mirë po është e përsosur, është si plotësim për mishin sepse përmban më se 40% të proteinave të domosdoshme për zhvillimin e qelizave. E keni pra në Telegraf, soja në vend të ilaçit, soja ushqim me vlera të larta, tofu, djath soje, ushqim i përshtatshëm për çdo dietë, soja shpall luftë osteoporozës e sëmundjeve tjera, janë disa që i kemi shkru pra ne. Soja parafërsisht sepse nuk ka karbohidrate, është e pastur me kalcium, fosfor, kalium, magnezium, hekur, gjithashtu përmban vitaminën A, B1, B2, B3, B6, vitaminën C, pra jashtëzakonisht e pasur ushqim ungjëllor. Kjo është e tëra në shërbim të porosisë së lajmit të trengjujve, i cili thotë kështu qëndrueshmëria e shejtorëve, këtu janë ata që mbajnë urdhërimet. Nga Bashkia Adventiste e Ditës 7, ju lutem, keni pyetje, kjo grupi jon i vogël, i zgjedhur, dhe është pra dëshira, qëllimi që të kem ushqimin e kopshtit të Edenit. Zanafilla 1:29 thot, dhe ju kam dhënë çdo bim sipas llojit të vet, kjo do t'ju shërbej për ushqim. Përveç kësaj kemi edhe kiropraktiken, masazhen, cila është punë e bashortit tim dhe një punë gjithashtu e mrekullueshme për probleme qafës, kurrizit, madje edhe pilkimeve, dhe ilaçe bimore, kurse logon e kemi traditë shumë vjeçare me suksesit të shkëlqyera. Pra kemi për lukthin, për diabetin, yndyrën e gjak, për dobësim, hemoroide, e kështu me radhë, dhe diçka që është e veçantë dhe shumë e thellë e bukur është vajguri.
vajguri kundër kancerit, bakterive, virusve, e tani 10 vite, jo po është 15 vite, dhe kjo që nga video inqëzimi vjetër, vërtet foto e vjetër, shumë të shëruar dhe ne vetëm i themi lavdi Zotit, lavdi Atit, Birit dhe Shpirtit Shajt. Dhe çfarë duhet të bëjmë, të përndjekim, të shkojmë pas traditave jo të vërteta, apo pas krijuesit i cili na ka kriju, dhe rrugës së ngushtë të cilën ai na fton, ne duhet të zgjedhim. Jezusi thotë, zgjedhë jetën të jesh gjallë ti dhe pasasit e tu. Pra dhe kuroren e arit të cilën ai do të na jep çdo luftari, çdo besimtari ti. Keni pyetje rreth lajmit të trembujve, apo çfarë do të pyetje tjetër biblike, ju lutem mos hezitoni as pak, dhe na shkruanin lirisht, na pyesni, sepse ardha e Jezusit është afër, është koha për lutje, meditim, dorëzim, dhe është edhe përfundim i këtij kapitulli. Unë kisha bërë një lutje në emër për të gjithë neve, për familjet tona. Ju lutem lexojeni Biblen dhe atë se çfarë Bibla thot përmbajuni. Lutemi e përulim kokën dhe lutemi Zotit bashkë. O Zoti i Madh Gjithëpërshtatshëm, ja jemi para Teje, na të falenderojmë. Falenderojmë për lajmin e trembujve, për këto informacione aq të bukura, të thella, të vërteta. Beko Zot çdo njerin që do t'i dëgjoj tani apo dikur më vonë, kurdo që t'i kuptoj, bekoj familjet e tyre, shëndetin, fëmijët, pleqt, jetën, financat, rrugën e jetës, hapju mendjen në zemrën që të kuptojnë, të njoftojnë, besojnë dhe të pranojnë. Na dorëzohem në dorë tua, ti na fal fajt e gabimet, na laj me gjakun tënd, na udhëheq, na fol e na mëso, ja ku jemi o Zot, i nderuar, i bekuar qoftë emri i Atit, Birit, Frymës së Shajt për gjithmonë. Amen. Amen. Pra, edhe një kështu përshëndetje dhe mirë se takohemi, ju lutem e kemi në YouTube, do t'i kemi të gjitha këto, edhe këtë do t'a bashkangjitim atyre 7 dhe përpara, dhe besoj që nëse nuk ka pyetje, apo amen, okej, amen, edhe juve, Zoti ju bekofsh, juve familjet e juaja, shihem herën tjetër, vazhdim me ashtu se si Zoti na urdhëron, ju dëshirojmë bekime familjeve tuaja, të dashurit tuaj, dhe i marrën ata, Zoti po vjen. Mirëmbëjtje.